Jemi mësuar gjithnjë të shohim videon nga bota përvozitës të papërgjithshëm gjatë dimrit, por pamjet e fundit nuk vijnë nga larg, por janë nga autostrada e Shkupit, ku pikërisht një vozitës të i kalon kolonën e veturave në autostradë dhe jo që rrezikon vetën e tij, por edhe të pjesëmarrësve të tjerë në komunikacion në këto kushte dimrore.